Territori shqiptar për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një moti paqëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Ndërkohë në zonat veriore të vendit parashikohet të ketë rreshtje të pakta shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 2 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 18 gradë Celsius. Era do të vrymë me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 10 metër për sekond, në drejtimin juglindor, çka do të bëjë që të krijohen dallgësime deri në 3 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 10 deri 15 gradë Celsius, Kukës 4 deri 6 gradë Celsius, Peshkopi 7 deri 14 gradë Celsius, Tiranë 9 deri 14 gradë Celsius, Durrës 11 deri 16 gradë Celsius, Kavaj 11 deri 17 gradë Celsius, Elbasan 9 deri 18 gradë Celsius, Berat 8 deri 17 gradë Celsius, Korçë 2 deri 10 gradë Celsius, Florë 11 deri 18 gradë Celsius, Gjirokastër 5 deri 14 gradë Celsius, Sarandë 8 deri 13 gradë Celsius.